Sigurisht tu nuk ka paralele me atë që ka bërë Rama në 2013, ku mua më shkojnë mendje fakt dhe më kujtua ai e quante atëherë ushtria e mbrojtjes votës, Zoti Rama. Pra, ky term, ushtria e mbrojtjes votës, ka të bëj pak me organizimet paramilitare që duhet thënë, për të thënë të vërtetën, unë i kam parë në terren në zgjedhjet e 2013-s. Grupe të caktuara, të pajisur me armë, apo njerëz të fortit e lagjes, apo të qyteteve, kontingjente krimi përgjithsisht, por edhe njerëz tjerë, merrin përsipër të shkonin nëpër KZZ apo në qendra votimi duke bërë presion tek njerëzit, dhe kjo për Ramën ishte ashtu quajtura ushtria e mbrojtjes votës. Ushtria në fakt është një term i cili i përket revolucionit bolshevik 1918-s, kur Lenini erdhi në pushtet duke vrarë 6 milion njerëz në Bashkimin Sovjetik, dhe ata mëkëm si ti formoi atë ashtu quajtur armata e kuqe, Red Army, dhe pra bëhet fjalë për Leon Trockin. Nuk kemi të bëjmë me këtë lloj organizimi, kemi të bëjmë me një organizim qytetar. Jo pa dashje, opozita ka zgjedhur fjalën qytetar dhe fjalën aleancë, që janë gjithë përfshirëse dhe sigurisht janë mjete paqësore dhe demokratike të një rezistence për të mbrojtur demokracinë. Pra nuk mund të heqim dot paralele me ushtrinë e mbrojtjes votës që Rama bëri në 2013-ën, që duhet thënë që nuk ishin të njëjtat kushte siç jemi sot, sepse sot vendi është me një president që po kërcënohet me anë një gjyqi politik, duke u bërë gjyqi nga tulifar institucionesh.